on the development internal of a party. I continue with the principle of non-interference. Në fakt besoj, domethënë që ju I keni dëgjuar, I keni ndjekur edhe deklaratat që unë kam bërë dhe vazhdoj të qëndroj pikërisht asaj që nuk komentojmë për zhvillimet e brendshme të partive në Shqipëri, por që vazhdojmë pra pikërisht me parimin e mos ndërhyrjes. And I'm sure that my successor will work with the political forces that will support EU integration. Dhe jam I sigurt që pasardhësi im do të bashkëpunoj, do të punoj me forcat politike në Shqipëri që Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much. When I arrived in Albania, you might remember there was the need to fulfill several conditions. Kur arrita në Shqipëri dhe kur fillova pra punën time, ndoshta ju mbahet mend që ishte e nevojshme që Shqipëria të përmbushte disa kritere, kërkesa. Condition in the area of rule of law, fight against corruption, fight against organized crime. Që kishin të bënin me sundimin e ligjit, me luftën kundër krimit të organizuar dhe luftën kundër korrupsionit. Albania has made the progress that then brought on the 24th of March 2020 the European Council to decide to open the negotiation. Bëri përparimet e duhura në këtë fushë dhe për këtë arsye në datën 24 mars të vitit 2020 Këshilli Europian mori pikërisht vendimin e duhur për Shqipërinë. The progress to open negotiation, of course not yet ready to be a member of the European Union. Pra që ishte vendimi pikërisht për këtë çështje pra dhe për të gjithë procesin e çeljes së negociatave dhe jo natyrisht për që Shqipëria të bëhet shtet antar. And then last June all the council has said that Albania is ready to start negotiation. This is a big step compared to 2018. Dhe më pas vitin e shkuar, po ashtu në qershor, pra ishin sërish, ishte Këshilli Europian I cili vendosi që Shqipëria kishte bërë të gjitha hapat e duhura dhe të gjitha këto janë gjëra të cilat nuk ishin ndodhur në vitin 2018. The visit of the High Representative Borrell early this week has been important to say that now more than ever it's time to start the accession talk because Europe's stability and security is under threat due to the war in Ukraine. Dhe ishte pikërisht vizita e përfaqësuesit të lartë të Bashkimit Evropian, zotit Borrell, dhe gjatë asaj që ishte shumë e rëndësishme dhe gjatë asaj vizite, ai theksoi faktin që është shumë e rëndësishme që të çelë negociatat me Shqipërinë. Është I gjithë rajoni është shumë e rëndësishëm sepse është I rëndësishëm për stabilitetin dhe sigurinë dhe kjo për arsye të kërcënimit që na vjen nga gjithçka që ka ndodhur në Ukrainë. And I'm confident that I'm leaving the country on the eve of the start of negotiation, possibly before June this year. Dhe unë jam besim plot që po largohem nga Shqipëria në prag të çeljes së negociatave, mundësisht në qershor. Ndërsa për reformën e drejtësisë të vitit 2020. Ndërsa për reformën I'm coming on reforma drejtësi. Po arri dhe tek reforma në drejtësi. Reforma drejtësi, the justice reform has made progress in a way that now we are talking about consolidation of the justice institution. Reforma në drejtësi ka patur progres pra ecuri në një mënyrë të atill sa tashmë ne flasim për konsolidimin e institucioneve të drejtësisë. I know judiciary because of my own experience. This takes time. Unë e njoh gjyqësoren, kjo për shkak të punës time të mëparshme, të përvojës time dhe këto gjëra kërkojnë kohë. But all the justice institution is there. The vetting will continue. 2 days ago, another judge of the Constitutional Court has been appointed. Is not going as fast as the Albanians deserve, but is consolidating, and this is very important. Pra, gjërat në fakt po ecin, ka pasur vërtet pra folëm për konsolidimin e institucioneve të drejtësisë, pra kemi institucione të drejtësisë, puna tashmë po bëhet vettingu, procesi vettingu do të vazhdojë, po ashtu kemi pasur vetëm 2 ditë më parë edhe emërimin e gjyqtarit tjetër në gjykatën kushtetuese, pra gjërat po ecin, nuk është siç ka qenë më përpara. Ka Bashkimi Europian dhe një plan ndihmësh për Ballkanin Perëndimor dhe kryesisht për Shqipërinë, duke qenë që çfarë plane, më fal, nuk të dëgjoj. Ka Bashkimi Europian dhe një plan ndihmësh okay. So does the European Union have a concrete plan for assistance for the Western Balkans and for Albania because the repercussions from Ukraine, the war in Ukraine, are actually bringing repercussions here? Yes, I'm fully aware
of the legitimate concern of the Albanian people about the rising price on fuel and food. Jam plotësisht I vetëdijshëm për shqetësimin e qytetarëve shqiptar për rritjen e çmimeve të shportës ushqimore, por edhe të karburantit. It's very important to protect in particular the vulnerable groups in Albania, in particular families and small businesses. Është shumë e rëndësishme që të mbrohen në veçanti grupet e cënueshme si familjet dhe bizneset e vogla. But as you say, this is a consequence of the war, not of the sanction taken by the international community. Por siç e thatë edhe ju, kjo vjen në saj të luftës dhe jo në për shkak të sanksioneve që janë vendosur. The EU will continue to stay close to Albania, as has been the case in the last two crises of the last 4 years, the earthquake and the pandemic. Bashkimi Europian do të vazhdojë të qëndrojë për krah Shqipërisë për ta ndihmuar atë, ashtu siç në fakt ka bërë edhe gjatë dy krizave që kaloi Shqipëria gjatë 4 viteve të fundit, që ishte tërmeti, por edhe pandemia. You might know that more than 250 millions of euro has been delivered to Albania for the economic recovery following the pandemic. Ju ndoshta e dini që 250 milion euro I ka dhënë Bashkimi Europian Shqipërisë për rimëkëmbjen ekonomike të vendit për pandeminë pas pandemisë. If the war will continue, the economic assistance of the European Union will continue also towards the Western Balkans and Albania. Dhe në rast pra se edhe lufta do të vazhdojë gjithashtu, Bashkimi Europian do të vijojë asistencën e vet ndaj Shqipërisë dhe Ballkanit Perëndimor. Zoti ambasador, po e lini Shqipërinë në kushtet kur Partia Demokratike është në një krizë të thellë. At a time when the DP is going through a profound crisis. Keni koment për zhvillimet e fundit në Partinë Demokratike dhe reagimin e pjesës të madhe të deputetëve kundër zotit Bashën? I'm sure you have followed my statement, and you know that I allow myself not to comment